Ne vim këtu, nga përte i kohës, që nga thellësitë e lashtësisë për të mbretëruar në zemër të modernës, për të ndërtuar një ekuilibër midis cilësisë, sasisë dhe çmimit, për të bashkuar tradicionalen me klasikën, për t'i dhënë ngjyra ritmit të festës tënde. Bërë të paharrueshme këtë ditë. Aty ku shumë lojshmëria e verrave dhe i gatimeve janë kthyer në art, aty jemi ne. Kompleksi Erri. Ti je i çmuar, ndaj meriton të jesh këtu. Kompleksi Erri, me një kapacitet prej 400 personash, mbetet vendi ideal për dasmën tënde. Adresa: Autostrada Rogozhin 500 km i dytë.